Meći njema kako je vidio da ljuleva. To je bej. Tu kam pasur zëmbyllat edhe narcizet, por e kam mbaruar ciklin e tyre. Tu është zambaku që çeli para sa javësh. Tu është trëndafili me shumë aromë që çeli para sa kohësh. Tu është trëndafili i vogël, i verdh. Gardenjat janë gati për të çelur. Me zi po pres sepse kanë aromë fantastike. Siç e pat, janë disa gjethe me maj kafe, nga që kam ujitur më shumë se ç'duhet.